Ai i cili bëhet rob i Allahut, sa ma shumë që shton robrin dhe Allahut, aq ma shumë afrohet Allahut. Njeriu, sa ma shumë që shton robrin dhe Allahut, aq ma shumë është i afërt Allahut. Kur njeriu e shton robrin, kulmi i robris, cila është kulmi i robris? A ti falesh për Allah, merë abdes për Allah, agjeron për Allah, jep zekat për Allah, shkon haqë për Allah, i bën gjitha pun për Allah, kulmi i robris është kur ti balin tëndë, hundën tëndë, a njeriu ku e ka të krenarin, na kur kemi qenë dvegjel ma erët dikur, a mund është dikuj me aprek hundën, a pse është nënçmim, njeriut me aprek hundën, është nënçmim, balli, hunda ti është krenaria, kur këtë krenarit dunjas, njeri u e qëtë për tokë, për hirë të Allahot a Zogjel, kjo është krenaria me lartë, dhe robria me lartë, dhe njeri u është ma afer Allahot a Zogjel, kur njeri u është ma afer Allahot, në cilën gjendje? Kur njeri u është në sejgjde, kur njeri u është në sejgjde, është ma afer Allahot, sa ma shumë që shtohet robria, aq ma shumë dhe Allahut shtohet afërsia. Sa ma shumë të njeri u shtohet liria pre Allahut. A musë më intereson që ka thonë Allah. Kufit janë kufit e Islamit, nuk më intereson. Namazin e me në përkam, agjerimi në përkam, zekati në përkam, haramet e kështu më radhë. Lirohet, lirohet prej kujt. A i cili lirohet prej urdrave dhe ndalesave të Allahut, është robi ma i mandu një. A i cili është rob i Allahut, është njeriu ma krenar në dunja. Dhe të dyja shkenë bashkë. Nuk ka mundësi, njeriu jashtë robris nuk del as njerë. Se ka për njerëzit që ka mundësi, kundërshton dikush dhe thotë, do me thonë ju imsoni, Islami imson njerë që të bonë rob, po Islami imson njerë që të bonë rob. Por para ka pas njerëz, të cilët e kam ble njeriu, dhe ka qenë rob i filani, e ka ble dhe e ka shit. Islami imson njeriu që të bonë rob, i Allahut Azza wa Jall. Dhe kur të bëhet rob i Allahut, ai më nuk bëhet rob i tjetër kujt. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam përmendi llojet e robërve. Abdud dirham. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e përmendin hadith, robi i dirhemit. Abdud dinar, robi i dinarit. Abdul khamis, robi i veshjeve. Dhe robrit në dynja janë shumë. Sot sa ki rob? A, dikush është rob i Isait a.s. Dikush është rob i Uzeirit. Dikush është rob i Aliut radiallahu. Dikush është rob i filan të vdekurit, filan e vlias i cilë është i varosur. Dikush është rob i dunjas. Dikush është rob i punës. Dikush është rob i rogës. Dikush është rob i femrës. Dikush është rob resh e filan mashkullit. Se cili është rob? Se cili prej neve është rob, a dhe ka prej njerëzve të cilët janë rob të nënçmuar, se cili i cili nuk është rob i Allahut, është rob i nënçmuar, por një rob, a kemi njerëz ne të cilët janë rob, një rogës 200 euro, 300 euro, 500 letjet, sa do letjet, thret koha namazit, thret ezani gjumaz, a e sot në gjendje me avnu qelsin shitorezve, është koha e namazit gjumaz, e zani thret, ndërsa ai së në gjendje me lanë punën e vetë. E zani thret në kone gjumaz, ai ndoshta në treg, në pazar, shetë patligjana speca. Ai është rob i specave, rob i patligjanave, rob i gjdo punë që e banë. Ai i cili, për një gjëtë dunjas, e haron urdin Allah të zogjel, ai është bërë rob i asaj gjaje. Kur njeri u bëhet rob i dikujt, ata shojmë na vetë veten, na rob të kujt jemi? Se cilin me vetë prej neve na jemi rob të Allahut. Kur njeri u bëhet rob i dikujt, njeri u bëhet rob i dikujt, ndoshta me dëshirë, ndoshta me dhunë, kur ka frikë shumë prej dikujt, a nëse ki frikë prej dikujt, dhe të qunë kam, qohësh, hez në djatë, në djatë, në të majtë, në të majtë, ullu, ullësh, nuk guzo me lëviz, qka të thotaj dësh me bo, bo është rob po me dhunë,
A ka robri që ti bosh me dëshirë, po kur? Kur e donë dikant shumë. A ke po të rije dhe të reja, e donë dikant ashtë shumë, sa që, qka do që ti thot a e banë? 33 e don filanin shumë dhe na kemi raste tila që njerët ma herët edhe në seqë dhe i kanë radikujt. Pse është bo rob, e don filanin shumë, po qka të thot ba jo ki kam i bo? Ose ajo e do filanin shumë, po ma ti duesh me plëcu këtë kusht, po të e baj. Duhet edhe këte me bo, edhe këte e baj. Duhet na kemi raste që edhe gjërat mdhaja që ndoshta në rastet caktuara nuk i ban, shka ku i dashuris i ban. Dhe bohet e rob, i thu qun kom qohë, ri me një kom ri. Bane, qka ti thush, pse? Nga dashurie e madhe i bohet e rob dikujt, a kemi ne frik Allahun sa duhet. Dhe a dojmë ne Allahun sa duhet, që të arim në atë shkallën e lartë të robris, që qka të thot Allahun për ne vosh e kryer. A jemi ne në ato kufit që Allahu Azza wa Jall i ka vendos për njerëz. Allahu Azza wa Jall njeriun e ka kriju rob. Si çdo gjë në dunja. Çdo gjë në dunja që ndërtohet, që prodhohet, që krijohet e ka një qëllim të caktuar. A gjëra telefonin. Telefoni është prodhu për qëllimet e caktuara. Telefoni s'mundesh me shfrytzu për diçka tjetër. Mikrofoni është prodhu për këtë qëllim. Kamera është për këtë qëllim. Njeriu është kriju që tjetë rob.